kjo simfoni e dytë pas një pune të madhe që kam bërë me simfoninë e parë me katër kohë që është luajtur në orkestrën radio-televizionit shqiptar dhe është vlerësuar në një konkurs për 100 vjetorin e pambarësisë me një çmim të parë. Dhe aty ka qenë një ka marrë një kënaqësi të rrallë, sepse vlerësimi më bë nga njerëz shumë të zotë, juria e me artistë të mrekullueshëm shqiptar dhe në juri kishte edhe artist botror. Edhe për mua ishte një gjë shumë e madhe që u vlerësova me çmimin e parë. Ky shqetësim që më vinte gjithkohon se si do ta bëja ishte më tepër në ndërtimin e asaj që kisha në mendje, të asaj ideje. Desha të kisha një kontrast shumë të madh midis kohës parë, të dytë dhe finales. Desha të vallëzoja të kjo simfoni. Domethënë, nuk e di sa ja kam arritur, por atë që kam në zemër jam e bindur që e kam shkruar. Dhe për mua kjo ka rëndësi, të bëj atë që ndjej. Si te fillimi koha e parë dhe deri në fund të ruaj melodinë, një nga mjetet shpresëse. E thyem pak heshtjen me tingujt e kësaj simfonie për pas mesnatë, do kam shumë kënaqësi që i ndan përsëri me publikun përmes emisionit tonë. Po sepse ju e thyet këtë që kur erdhët që unë isha duke punuar, edhe ndjeva shumë dashuri, një kozmos të vërtet tingujt. Ishte vërtet një moment që unë isha ngritur erët sot shumë për të plotësuar ca gjëra që kisha për t'i bërë sot, për t'i plotësuar harmonikisht ca gjëra dhe pse jo, i luem disa momente se unë proces punë jam, me gjithë se kam përfunduar të gjithë, po ka momente që bëhem e qikë shumë manjake për saj për këtë harmonisë, pasi nuk ka kaluar akoma në procesin e orkestracionit, por jam në partitur, jam e thënë jam të gjithë shka që shkryet mund të shofër, jam të gjithë shkryet. Gjithë shka me dorë, fanatike, duke në zënësja Cezade, se dhe Cesku kështu shkruante. Vërtet, po. Ju e përmëndët emrin e profesorit matë, njeriu më të ndritur kompozitor, vërtet i madh pedagog shumë i madh dhe Leontina kam pasur fatin, po shumë fat, që unë kisha pedagog për shumë vite, që kur isha në licë artistik, që më nisi që ta drejtoj këtë rrugë, të nisem të kjo rrugë, se ne u futëm për kanto, ne ishim teoritik më pas, dhe më vonë, kjo degë, si të thuash, ishte një degë e re që u hapë, unë isha e propozuar nga profesorit të vazhdoja këtë degë, pasi kishte para të dhuntit e mija e tjera tjera, dhe e fillova këtë, po unë kisha dhe një fat tjetër, se kisha komshi, ishim një jetë të tërë komshi, vetëm një denë andan, dhe ishim shumë asë. Konsultuash e shpesh? Po, familia ime me familjen e profesor Cesku, të ishin komshi për e vitesh, kishin qenë dhe në bashkim sovjetik bashkë, një feshin, dhe më thamë, po kjo nuk do të thot shumë, por nuk do të thot që talenti është i imi, është i brëndshëm, normal, një profesor ka qenë madhë. Dhe të kultivohet? Pa tjetër dija, kultura dhe shkollimi, e fati është kjo që me këj merë. Dhe unë pata fati shumë të madhë, që vërtet, për shumë vitesh, deri në diplomim, kisha profesorin e madhë, emrin më të pavdekshëm, kur në këtë botë, profesor Cezade. Do vazhdojmë bisedën më pas edhe për fillesa tuaja, por do thyem pak me tingujt e muzikës. Pse jo, s'është problem, me gjithë që. Falenderoj shumë. I lutem. Falenderoj, do ndjekim Diana Ziun për gjithë ju publikun. Do ju lëm pa gjumë sonte, me tinguj muzikor, por dhe me rëfime që diti bëj vetëm Diana Ziun. Pas pak. Pas pak.